Koalicioni mes lëvizjes vetëvendosje, nismës social-demokrate dhe subjekteve politike të komuniteteve jo serbe, po shihet si skenari më i mundshëm për formimin e qeverisë në Kosovë. Megjithatë, sipas njohësve të çështjeve politike, koalicioni në mes të këtyre subjekteve politike mund të krijojë një shumicë të brisht, por do ta kenë të vështirë për t'i çuar përpara ligjet në kuvend. Njohësit e zhvillimeve politike shohin si skenar më të mundshëm për formimin e qeverisë koalicionin mes lëvizjes vetëvendosje, subjekteve politike të komuniteteve jo shumicë, me përjashtim të deputetëve të listës serbe, si dhe të deputetëve të nismës social-demokrate. Duke parë refuzimin e partive të tjera për të bashkëpunuar me vetëvendosjen, politologu Sep Bytyqi thotë se skenari më i mundshëm është ai i formimit të qeverisë në këtë formë, por që do të ishte qeveri e pakicës. Përmes koalicioneve të ndryshme ose përmes ajo që quhet qeveri e pakicës, pra nëse votohet qeveria e udhëhequr nga vetëvendosje, pastaj partitë e tjera nuk futen në koalicion. Thjesht e votojnë në mënyrë që të funksionojë qeveria, por dihet që pastaj kjo qeveri do të kishte probleme për aprovimin e ligjeve. Mirëpo numrat ekzistojnë që ka premutacione të ndryshme që të bëhet një koalicion, të paktën 61 deputet. E kemi shembull Nisma me 3 deputet që mund ta çojnë numrin deri në 61. E kemi AK-n, por edhe partitë e tjera, ka thënë Bytyqi për koha.net. Lëvizja vetëvendosje ka fituar 48 ulse në kuvend dhe për të formuar qeverinë i duhen edhe të paktën 13 të tjera. Për analistin politik Mazlum Paraliu, ka patur raste kur partitë kanë tërhequr deputet nga njëra tjetra, teksa shton se partitë e komuniteteve kanë interes të jenë pjesë e qeverisë. Megjithatë, ai thotë se shumica parlamentare, prej pak përmbi 60 deputetësh, nënkupton shumicë të brisht për të shtyrë përpara ligjet që miratohen në kuvend. Nuk është qeverisje stabël, me siguri që kjo teorikisht dhe praktikisht mund të jetë në rrethana në të cilat jemi një qeverisje e pakicës, gjithsesi që është dhe mund të jetë fragile, mund të jetë e paqëndrueshme, mund të jetë labile në kuptimin e numrave, por dikush të riqet dhe nuk i ka 61 deputet për çuar më tutje agjendën e kuvendit, ka deklaruar Paraliu. Ai thotë se edhe opozita me qëllim që të mos e çojë përsëri vendin në zgjedhje, ka gjasa që të sigurojë votat për ta votuar qeverinë e pakicës, në këtë rast të udhëhequr nga vetëvendosja. Lideri i nismës që në këtë mandat do të jetë deputet Fatmir Limaj, partia e cilit ka fituar 3 ulse në kuvend, e ka lënë të hapur mundësinë që të bashkëpunojë me vetëvendosjen për formimin e qeverisë së re.